dhe do ta fillojmë aty ku e lam javën e kaluar. Përshëndetje. Iva, Valbona dhe Ani, si jeni? Mirë, faleminderit juve. Faleminderit që erdhët. Faleminderit ju për ftesën. Deri në fund ju kam thënë do jemi bashkë tani, nuk do ndajemi më. Patjetër. U kry. Atëre, jemi në Qerret, jemi spostuar dhe kemi ardhur në Gjirin e Durrësit dhe pikërisht këtu në këtë zonë bregdetare ku mbarojnë të gjitha resortet, është një restorant fantastik, Bella Vista. Sot do ham peshk. Super. A? Ma që janë vegetarianë, super. Eci, më futemi brënda. Po ju bëj rrugë, që t'ju tregojmë se ku do shkojmë. Ja dhe Rubini, shefi që do nga shërbetën, ju prezentojnë me tre mikeshat e përheshme të stafit, por t'i ullim në tavolinë, po, se pari, kush tavolina e zonjave? Po, mund t'i shëqeroj? Urdroni. Te kesh tavolinja e këtu urdroni, të me, lutem. Shef Andi? Ate shefin e kemi kuzhina. Ashtë e tjesht fare se shkruan kitchen. Kitchen, ke kuzhina. Aroma. Që sa pute, Shef Andi? Përshëndetje, Andi. Si e? Mirë, si e ti? Mirë. Mirë se erdhe. Mirë se erdhe. Sa mirë më paske pritur. Këto janë për mua? Pa tjetë për ti. Vërtet e kemë? Ok. Ju këtu nuk mbani pirun thik, kështu që. Jo, fare. Ata kemi në sallë. Këtu jo. Po pse? Se do ndalim surprizë patjetër. Më trego pak, un kam dëgjuar shumë për ty. Të kam parë vetëm në foto, edhe ja ku po takohemi. Por cilat janë gjërat e mira që bën ti? Atëherë, pas 15 vitesh experience në këtë restorant, kem kuptuar që vetëm freskia e bregut, pra deti, produktet e freskëta, vetëm ai mund të jetë asi në mangë që mund të që gjeni peshkun ju, ku e gjeni? Ja. Aty, hidhni kalamat. Aty. Shumë mirë. Ka në një mënyrë të veçantë, po një pirun ju duhet. Ka në një mënyrë të veçantë si e bën peshkun? Patjetër, përveç freskisë, si po të thojmë parë, edhe trajtimi që i bëjmë produkteve, duke shoqëruar me produkte tjera stinore, që edhe kjo është një armë fort e jona. He, nuk mund mua ndepa, mundem besoj. Pa tjetër. Po, kjo është një fileto dentali. Mund të vazhdoj, apo do vazhdojsh ti? Unë dëgjoj dhe duke një. Po, edhe që po thoja që këto e në sekretet e këti restoranti. Pra freskia dhe produktet e stinës. Ndërtura bashkë, bëjnë një pjatë mrekullueshme. Kë ka qenë suksesi jonë prej. Do na lësh surprizë për në tavolinë të tjera? Pa tjetër që po. Atëherë, unë kam ardhur me tre mikesha. Do të lutesha që dhe ato të hanë me të njëjtën menu që do ha dhe unë. Është e mundur? Pa tjetër. Shumë faleminderit. Sigurisht. Mirë, po shkoj të presë konkurencë atë mira që në kanë. A mund nga përë këtu kujtë si nësot? Ndo shkojmë në tavolinë. Konkurentja e ka emrin Soviela edhe është arkitekte. Po shkoj të presë. Me armët në dorë, presim Sovjetën. Presim Sovjetën. Erdi arkitektja, mirë se vjenë, me qëfar po të presë në dorë, me pirunë. Gati. Që nga kushina. Të të prezentoj me Rubinin që është shefi që do të në shërbej sot. Përshëndetje, mirë se erdhë. Do të në tregosh tavolinën? Pa tjetër. Urdhëro. Për para se të ullim në tavolinë, duhet të prezentoj me tre mikeshat e mija, Valbona, Iva dhe Ani. Përshëndetje, Sovi, Fini. Urdhëro. Jesë të vëllinë, ajkoj. Faleminderit. Ta dërzoj marmën si kemi të tjera këtu. Mirë se erdhe. Mirë se ju gjeta. Atëre, letë njën pak me ty telespektatorën. Pa. Ti e?
Savjela Sheo, jam arkitekte, e adoroj shumë profesionin tim. Gjithashtu më pëlqen shumë të kërcej dhe shijoj muzikën. Ah, sa mirë. Atëherë do ta ndryshoj dënimin, sepse të dënohesh me ato që ti të pëlqejnë, më duket se nuk shkon. Kështu që as do kërcesh dhe as nuk do punosh sot. Por varet sepse mund mos kesh nevojë fare për dënime, kështu që të shohim se si do na shkoj. Ah, ja ku vjen Rubini me menu. 3 minutë. Zgjedhja. Menu në 3. Menu në 3. Okej. Të tretë, faleminderit. Për të spirë, çfarë dëshironi? Verë, ujë. Ujë pa gaz? Ujë pa gaz. Verë. Edhe pak verë. Të bardhë. Çfarë verë të bardhë? Atë verë na bardhë kemi Dona Lucen. Ah, është verë fantastike. Faleminderit. Faleminderit. Atëherë jemi gati të fillojmë njëherë me raundin e parë? Ke emocione? Pak. E rëndësishme është që do ham mirë. E rëndësishme është që do kënaqemi. Okej. Fillojmë me raundin e parë. Fillojmë. Nga cili që rregullim neurobiologjik u diagnostikua Jacob Barnett, i cili që në moshën 14 vjeçare ka koeficientin e zgjuarësisë më të lartë se Einsteini? Duke qënë që rregullim neurobiologjik, duke patur dhe të bëjmë IQ të lartë, si Einsteini, besojmë personat autik? Personat autik, sakt, vazhdojmë. Që të përbashkët, përveç se kompozitor italian, kanë Rossini dhe Puccini? Do shta e shiojnë shumë ushqimin, si ne? Përveç se, ata e kanë dhe emrin Giacomo. Sa po mbet 20 euro. Në cilën kuzhin do të gjejmë kryesisht salcën curry? Në kuzhinën indiane. Sakt. Njësia e peshës e barabart me 100 kg, si quhet? Kuintal. Sakt. Cili perandor romak nga Iliria në vitin 325 ndaloi me ligj ndeshjet e gladiatorëve? Nuk e di këtë. Nuk e di. Është perandor Konstantini. E, po mirë, t'japim pak prioritet pjatave. O, çfarë mikpritje. Minuta. Çfarë është kjo? Leci, e shoqëruar me boronic edhe me zhveps. Mund ta përvoni, është shumë e mirë speciale dhe mendoj se këtu edhe në Paris mund t'i gjeni këto produktet të ma. Qërë thua, ne dhe kamarierin si në Paris e pas kemi sot. Falemderit, mirë. Okej, prita provoj mirë dhe pas taj. Shumë e shishme. Harova që kemi kujtë për të bërë. Si kishte emrin djali Skënderbeut? Gjan. Sakt. Emrin e cilës shqis ka dhëmballa që del e fundit rreth moshës 18-25 vjeç? Që nëse më thua shqis, atëre dhëmballa e syrit. Dhëmballa e syrit. Ose e pjekurisë. Edhe e pjekurisë, si dhe me sigurisht. Në historinë e shtetit tonë, cili kryeministër ka dhënë i pari dorëheqje? Nëse ka kryeministër që ka dhënë dorëheqjen në Shqipëri, më... E japim, si nuk e japim? Vetëm në qofë se ka qenë kryeministri i parë. Që është? Ismail Qemali. Ismail Qemali, sakt. Sa ngjyra kishë flamuri ju në kohën e monizmit? Tre ngjyra. Kuqet, zezë edhe të verdhë. Prej yllit. Po. Floriri. Dhe pyetja e fundit, cili shtet në kufi me Shqipërinë ka popullsinë më të plakur në Ballkan? Është Greqia? Greqia, është e vërtetë. Dhe së bashku me Italinë janë dhe dy popujt më të plakur në Europë. Dhe ti ke fituar 230 euro. Gëzuar. Gëzuar. E gjitha e mrekullueshme. Dhe ushqimi. Kjo pjaca delikate. Të lajmëroj që unë ha shumë shpejt. Unë ha shumë nga dalë. Atëre pas kemi koder në raundin e tjus. Unë barova, leti krasojnë pak të dy pjatat. Dhe ndërkohë që vjen Andi të na shërbejnë, bëhemi gati për raundin e dytë. Dhe
Dhe pas 20 minutash, pas si Soviela mbaroi pjatën e parë, ne do të vijojmë me raundin e dytë. Je gati? Vetëm të lutem, mund të më thuash se Sovi. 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 Patjetër. Të gjithë miqt Sovi. Atëherë, meqenëse ky është një restorant peshku, pyetjet do të kemi rreth peshkut dhe nëse në një pjatë ne kemi peshk të paskuqur, të papjekur, as në zgar, as në krip, atëherë peshku është peshk krudo. Sakt. Cilët janë përbërësit kryesorë për të marinuar një pjatë peshku? Pa ullirit, limon, krip, edhe piper. Sakt. Si pas dëshirë. Tani ikim nga peshku krudo. Peshqit bëjnë mirë për memorien, zemrë dhe sytë. Në sajt të cilit përbërës i gëzojnë këto veti? Për omegës, omega 3. Omega 3, sakt. Po havjari, çfarë është? Pesët e peshku. Normal. Trofta është një peshk i ujrave? Të ëmbla. Të ëmbla, sakt. Edhe ujrat ftohta dhe të ëmbla. Cili është ai lloj peshku që shquhet se nuk ka hala? Nuk të rezulton asnjë peshk pa hala? E kanë një halë të gjithë, kanë shtyllën kurrizore. Merluci ka vetëm shtyllën kurrizore, por më thash hala. Ti e llogaritë pa kocka fare, as pa shtyllën kurrizore pas një gjë. Si quhet peshku me trup të zgjatur deri 2-3 metra, i cili rritet në ujëra të ëmbla dhe të kripura? Ngjallë. Ngjallë, sakt. Po prit pak, se tani erdhi dhe vetë Shefandi, të prezantoj me Shefandin. Shefandi. Këtu duhet të ketë një sekret që erdhi veti. Po thashë ta shpjegojmë këtë pjatë. Urdhëro, ma shpjego. Çfarë është kjo e para? Salmon. Fileto salmoni me djathë gorgonzola dhe stiga. Pishe. Në formë. Po kjo? Aty kemi kapesante. Sa i dua. E kam një gjysë informacione, dhe më kolle kam. Po këtu ke provim, se jo një kapesante. Prit, beqen se je. Po, si ke për këtë kapesante? E është i ganosur me gjallë dhe me farat pistaki. Dhe në furë. Dhe të lutë të vazhdojë në po? Po këto që farë janë? Këtë kemi japrak, i mbushur me orizë integral dhe me kakaleca. Dhe kakaleca? Po. Pas kësi lë pjatën tradicionale të peshë këzuar. Të moderuar. Të falenderoj shumë. Zakonisht i e banë fjallën? Gjithmonë. Jo zakonisht, për gjithmonë. Vërtet? Për tjetë. Tre dhe një kapesan dhe tjetë. Erdhe gati. Erdhe gati. O, sa vërgjë këtu. Vazhdojmë. Faleminderit. Cila krijes e detit lëshon boj të zezë që të trëm grabitqarët? Oktopodi. Bravo. Disa peshq me trup të madh nuk këshillohen që të konsumojnë veçanërisht nga gratë shtatzana, sepse përmbajnë shumë? Kanë mërkur. Sakt. Si quhen balenat që i përkas familjes e balenave me mustaqe, 30 metra të gjata dhe që peshojnë 173 ton, duke shënuar dhe kafshën më të madhe dhe më të rëndë në botë? Balenat blu. Balenat blu, sakt. Po, në grive sot. Ke 530 euro deri tani. Dhe të bëftë të mirë. Undërko, do këndesim vetëm një sekundë për gocat e mija. Si ju duket ushqimi? Të njëjtën gjë që do haun, do hani dhe ju sot. Ja kam lënë porosi. Do me thënë, e njëjta menu, i njëjti trajtim, gjithë shka. Po, pini dhe verë. Po, se si nga pjata do mërë. Jo, jo, nuk duhe marrë asë gjë nga pjata. Dhe Vera, vino de l'amicizia, Vera e miqësis. Do bëjmë gëzuar atyre. Gëzuar për miqësin tonë. Gëzuar. Faleminderit. Faleminderit ju. Okej, ju bëftë mirë dhe ndërkohë nëse bashku me Sovin, do të bëjmë i gati për raundin e tretë. Dhe shefi mbajt ka fjallën me tre, jo me një. Meshe, i pëlqeve shumë. I pëlqeve dhe janë fantastike, shumë faleminderit. Faleminderit. Por në kohë si edhe me dhe pjatën tjetër, ta bëjmë nga se këto do mbarojnë për 2 minuta. Direkt. Antere, unë kam një ndër, që do të mbetet ndër e ti, dhe di pse, sepse duat jem aty, shiko. Dhe nëse unë do të udhtoja në hapsir, do të isha një nga rreth 100, 200, 300, apo 500 njerëzit. Që
kanë mundur ta bëjnë këtë gjë. Nuk e di nëse ka arritur numri deri në 500 apo më shumë, po po te 300. 300 thua ti? Them 300. Jo. Deri tani 553 njerëz nga 37 shtete kanë mbritur orbitën e Tokës dhe pjesa më e madhe e tyre kanë qëndruar në stacionin hapësinor, ndërsa vetëm 12 prej tyre kanë shkuar deri në Hënë. Unë do të isha një nga 12 në fakt, po nuk jam dot. Vazhdoj. Në foton në ekran që do të shohësh tani, shikon zorrët në trupin ton, të cilat palosen shumë mirë në barkë. Prafërsisht, sa të gjata janë zorrët e njerëzit adult? 3.5 metra, 5.5, 7.5 apo 9.5? 7.5. Nga e di këtë? E kam pak pasion anatomin. Ah, sa mirë. Edhe fix për gjithë saktë. Në videon që do të shohësh tani është Shtos Bahni. Është hekurudha funksionale më e pjerët në botë. Kjo hekurudhë ka një pjerësi prej 47 gradësh dhe për konstruksionin e saj janë dashur 14 vite. Në cilin shtet gjendet? Në Zvicër, në Gjermani, në Austri apo në Liechtenstein? Ka fundit. Se të shkove dhe atje? Me intuit nga emri. Ja, pra në kërë themi Shtos Bahn, kuptojt që është një gjë që ka të bëj me Gjermanis, është një gjurë Gjermanin, por është në Zvicër. Dhe kjo e kurudhë përdoret për të ngjitur në resortin e skive në Mal dhe ka kushtuar 52 milion franga zviceriane. Vazhdojmë. Një kleptoman, ose kleptomaniak, është një person që ka dëshirë të bëjë çfarë? Të heqë rrobat e tij, të vjedhë, të ndezë zjarre, apo të mbi ushqehet? Të vjedhë. Kleptomania të vjedhë. Sakt. Dhe shumë personazhe të famshëm vuajnë nga kjo mani. Për shembull, Megan Fox, Britney Spears, Lindsay Lohan. Por Megan Fox dallon nga të tjerët sepse është kapur disa herë dhe ka të ndaluar që të hyjë në Walmart sepse që kur ishte adoleshente ajo vodhi një buzëkuq 7 dollarë. Vazhdojmë me pyetjen tjetër. Tani ti do shohësh një personazh në një foto. Ah, pritse na erdhi. Dhe pjata e tretë. Atëherë është lazanja me peshk dhe shoqëruar me salcë gështenje. Shpresoj që ju pëlqej si pjatat e para. Lori. Në pamje duket. Nga pamja e. Në shije pasaj ju jepni vlerësimin. Më pa parë. Faleminderit. Ju bëft mirë. Sa mirë bëm që erdhëm këtu. Shumë. Edhe kohë mirë në rastisi sot. Diell afër detit, afër mbretit. Dhe ky është restoranti Bella Vista, që është në Qerret. Dhe ti do të shohësh një personazh, cili është një? Yep. Kujdes se vlen 100 euro. Do pranosh dënimin? Okej. Atëherë. Janë 3 mikeshat e mija pas. Dhe përkasisht Ani, Iva dhe Valbona. Ti je një gazetare. Për momentin. E ke mikrofonin mbi tavolinën e tyre se kam lënë atje. Ato nuk e presin që ti do shkosh. Dhe ti do t'i bësh atyre nga një pyetje, mendoje, të sikletshme që ka të bëjë me jetën e tyre private. Okej. Okay. Shumë dënim i bukur. Mund të shkosh. Përshëndetje dhe ju bëftë të mirë. Kam një dënim prej kuicit marrë ditin. Jam një gazetare dhe duhet ju drejtoj nga një pyetje. Mund të filloj me ju? Atëherë. Emri i të dashurit të parë. Të themi dashuria e vetme dhe e fundit që është Alti dhe vetëm Alti. Po, tani në një dashuri në kopësht nuk e patur ti? Po në kopësht nuk jemi të ndërgjeshëm se çfarë quhet, kam pasur miqësi. Ajo quhet e para, e para. E para, ajo e kopështit. Në fakt kam pasur miqësi dhe kemi qenë dy vajza dhe një djalë. Suela, Redi dhe unë. Që besoj që kjo quhet sepse vërtet që rinim gjithë ditën bashk. Dhe cilën mori ai? Ai mori një shoqen ton. Mirë, vjoj me pyetjen për Ivën. Vendin më të sikletshëm ku keni marrë ose keni dhënë një puthje? Për çfarë mendon ti? Mund të jetë
Një mullar? Jo, nuk jam tipi ti. Në një bunker? Një bunker? Jo. Në një kalamishte? Jo. Po ku? Në pishin, duke qënë sa ty jemi një orë dhe... Në pishin? Në pishin. Bi uj apo në nuj? Nuk kam, bi. Mbi uj? Bi. Ishte fillimi. Nuk jam tipi këtyre. Po vajtë bonë për që përdo të pyesesh? Jeni e martuar? Po, okej. Emrin e dikujt që do të doni të do dëshironi të ndroni burrin tuaj. Të dashurin. Si ka emrin? Ma e pak mikrofoni se këtu kam punur. Si ka emrin bashkëshortit? Danilo. Danilo, dhe është italian. Kupton shqip ai? Pak, pak. Po mirë, atëre. E që se nuk kupton. Pra pyetja në qofë se kuptova mirë, nëse nuk do t'ishte Danilo bashkëshorti, thuaj emrin atit që mund t'ishte bashkëshorti. Që mund t'ishte, apo që unë do dëshiroja t'ishte? Që do dëshiroja, pra. Po, do ishte. Po, si ka emrin? Vetëm, do më thënë, vetëm e një person tjetër mund t'androja, sepse unë Danilo ne duhe shumë, por kam një idhu, Toni Servillo. Me Toni Servillo? Po. Hajde, ku e gjem ne këtë tani? Ky është një aktor i shumë i njohur në Itali. Jo, jo, e di në cilin qytet, adresë, në shtëpisë. Nuk e di. Jo. Nuk di kaj shumë. Atëherë javën që vjen kuici në Itali tek restoranti ngjitur me Toni. Vazhdoj, ulemi. Atëherë. Personazhi në foto ose është Carl Benz ose është Mark Twain. Mark Twain. Ah, dhe fitove 50 euro. Një nga shkrimtarët më të shquar amerikan dhe shpesh i konsideruar si baba i letërsisë amerikane, parashikoi që kur të kalonte kometa Halley afër tokës, çfarë do të ndodhte? Do fitonte çmimin Nobel? Do të vdiste? Do të binte një tërmet i fuqishëm apo do të fitonte llogarinë amerikane? Pa çfarë thaj kur do kalonte kometa Halley? Do të binte një tërmet? Jo. Mark Twain në vitin 1909 bënte humor duke thënë se ai kishte lindur në ditën kur kometa Halley e vitit 1835 kaloi mbi tokë, dhe kjo është e vërtetë. Dhe ai do të ikte nga jeta me kometën e radhës pas një viti, pra në vitin 1910. Dhe ai vdiq nga një atak në zemër natën kur kometa Halley ishte në pikën më të afërt me tokë. Pikërisht atë ditë, kulmi. Pra sipas ti, zoti thoshte që këta janë dy fanatik të paspjegueshëm, hynë së bashku dhe duhet të dalin së bashku. Vazhdoj me pyetjen tjetër. Ah, faleminderit. Akal Teki është një rac kuajsh nga më të vjetrat në botë. Ata kuaj shpesh njërë dhe si zagari shkretëtirës për shkak të shpejtësis që i karakterizon. Por emrin me cilin njët kjo rac është Kali i Artë. Sepse? Është raca e kuajve që ka fituar më shumë medalje e ari në përgara, është Kali i cili kushton më shumë, mbreti Akila i donte aq shumë këtë kalë sa e kishte larë në arë, apo kali është vet i gjithë ngjyrari? Janë kuaj shumë të bukur dhe janë ngjyrari. Ku e di ti? Kam parë. Vërtet? Po ta shohim një video. Janë shumë të bukur. Ah, sa kali bukur që është. A? A, pa, një të tillë të kishe? Janë të mrekullueshme. Do ta doje? Po pse jo? Pse jo. Okej. Okay. Ah, ta provojmë këtë lazanjë? Po. Na bëf të mirë. Dhe në total ti ke fituar 730 euro. Mirë, ndërkohë që ke edhe dy raunde të tjera. Mirë, ne pam pak lazanjë dhe bëjmë gati për raundin e katërt. Kjo lazanja qënka. Kërkojni tek Bella Vista lazanjë. Që më bënë mua se është e jashtëzakonshme. Le të fillojmë me raundin e katërt. Ti the që muzika të pëlqen. Pa. Pra është pjesë e jetës tënde. Je updateuar? Më pëlqen muzika e vjetër. E vjetër. Tu do kesh pak probleme. Sepse do të jemi tek muzika e re dhe jemi tek çmimet American Music Awards. Që janë dhe çmimet muzikore, dhe si çdo vit nuk shkuan pak polemika, se të them një sekret, unë këtë fileto e provova pak më përpara në kuzhinë dhe ishte fantastike. Kështu që unë e kam të dytën. Fileto dentali, shoqëruar me salcë skungulli, edhe tani të themi pras i mbushëm me salcë peshku. Edhe kërpudha,
Pas ka dhe kërpudha. Pa dhe kërpudha dhe lartë. Sa qef, shumë faleminderit. Ky bëhet mirë. Faleminderit. Dhe tani do të ndalemi pak tek fituesit e çmimeve American Music Awards. Dhe unë do të shfaq disa video dhe ti do më gjesh. Për shembull, kënga e parë është një bashkëpunim dhe të lutem do doja emrat dhe titullin e këngës. Shikoj pak. E gjithon? Kush janë artistët? Nuk një asë kjo? Justin Bieber. Eh? Justin Bieber po, po kush janë të tjerët? Së bashku me Justin Bieber, këndojnë dhe Dan Bechet dhe kënga quhet 10,000 Hours. E po të gjonë, 10,000 Hours. Mirë, vazhdo. Nominime në në Los Angeles. Tani, me gjithë vështirësitë e pandemisë, gjithçka rezultoi mahnitse, performancat, veshjet dhe deri tek ndarja e çmimeve. Çmimi si artisti i vitit e mori kush? 100 euro ose dënim. Do marr dënimin. Gëzuar. Bravo. Shoh që ti ha shumë pak. Ha shumë nga dalë, dhe në gjitha registrimet kuicet mua më kanë zetur jo më shumë se 1:10, 1:20 minuta. E po kalojnë 2 orë dhe akoma jenë më të tjetër, dhe nuk asë një problem. Po për të gatuar si e? Nuk është pika ime fort, fare. Atëre dënimi është të qërosh një peshk. E qëron ti peshkun? Asë njerë. Pse kush e qëron në shpinë të ndërë? Im shoq, ose babi. Bashkëshorti, ose babi. Erdi momenti. Do t'a bësh? Imshme, okej, do t'a bëj. Po t'a falë, lëre, po të ndihmoj. Lady Gaga apo Taylor Swift, si thua? Taylor Swift? Pse shkove tek Taylor Swift? Unë bura enka se emrin Lady Gaga që të shkoj drejt Lady Gagas. Pse shkove tek Taylor Swift? Më pëlqen më shumë. Taylor Swift pëlqen më shumë. Dhe ajo ka fituar 5... Nga këto kompeticione ka lindur më parë. Hello everybody! And welcome to the American Music Awards! Pra, është American Music Awards, apo... Welcome to the 2020 Billboard Music Awards, y'all! Është Billboard Music Awards? Welcome!
to the 61st annual Grammy Award. Është Grammy Award apo? Welcome to the 2019 MTV Movie and TV Awards. MTV yes. Awards. Si mendon? Kush është më I vjetër? Grammy Awards. Grammy Awards. Pse? MTV European Music Awards, jo. Grammy Awards. Në fakt është më e fundit. MTV. Çmimet Grammy ose Grammy Awards është konsideruar si vlerësimi më prestigjioz në fushën e muzikës dhe në industrinë e spektaklit. Dhe ke shumë të drejtë se të gjithë Grammy, kështu që është dhe më I vjetri. Mirë. Tani do të shikosh një video mbres lëndëse. Ke ftohtë? Jo. Ke frikë nga rrufet? Po. Po. Shikoje. Ky fenomen ndodh në 160 net të vitit sapo perëndon dielli, ku për 10 orë nuk pushojnë në rrufet dhe vetëm brenda një ore bien rreth 280 rrufe. Dhe kjo ndodh në deltën e një lumi ose të ndryshe në grykën e një lumi që është Catatumbo nga Venezuela, lumi Mississippi nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, lumi Nil nga Egjipti dhe lumi Niger në Nigeri. Në deltën e cilit lumi? E di? Unë po ecem me intuit. Nuk e di përgjigjen. Nuk e di përgjigjen. Në fakt, asun si dia, po kur e pa, më thënë u pataksëm dhe I gjetëm, do me thënë në të gjithë këto pyetësorët, sepse ishe një gjithë shumë interesante. Shumë interesante. Po, për tre të fundit do t'a kisha dëgjuar në qofë se do kishte ndodhur në këto të dreja, kështu që po ecim me të parën. Një arkitektja e bën, qëri mori dhe 50 euro të tjera. Yes. Por, ne do ndalojmë pak tek lumi Nil, I cili sidomos për egjiptianët ka një domethënie jetësore. Me një ndikim të madh në jetën ekonomike, sociale, politike dhe turistike, shpirtërore dhe historike, Lumi Nil konsiderohej një trajektore ekzistence që nga lindja, jeta, vdekja dhe pas vdekja për egjiptianët. Aqsa dhe varret ata I ndërtonin në perëndim të Nilit. Por ky lum, edhe pse I famshëm në Egjipt, nuk kalon vetëm përmes këtij shteti. Por me gjatësin prej 6583 km, a I përshkon sa shtete? 2, 4, 6, apo 8 shtete? 4? Jo. 8 shtete. Dhe Lumi Nil kalon për mes Burundit, Ruandës, Tanzanis, Ugandës, Etiopis, Sudanit I Jugut, edhe nga Sudani, sepse janë 2 shtete, dhe më në fund në Egjipt, ku vetëm delta e ti është 24.000 km katror. Ndërkohë që Shqipëria është 28.000 km katror. Imagjino çfarë delta gjigande që ka sa gjithë Shqipëria. Mirë. Dhe pyetja e fundit e këtij raundi është në Arabinë Saudite zhvillohet çdo vit konkursi bukurisë Miss Deveja. Mirë po një numër I madh devesh janë skualifikuar nga konkursi bukurisë së deveve saudite. Dhe ky vendim u mor sepse komisioni vërtetoi çfarë? Devet ishin fryrë me kortizone, deveve ju këshin bërë botox, deveve ju këshin vendosur aksesore egzagjerues, apo devet ishin të pambulluara në pjesët intime. Dhe, kush fitonte, merte mbi 30 ca milione dolar. Imagino, çfar biznes në Arabinë Saudite, si thua? Nuk mendoj se kanë arritur të bëjmë botox të devet, kështu që po eci me I këshin fryrë me kortizone. Jo, pronarët I kishin injektuar deveve botox. Për t'i bërë edhe më tërheqëse, shikoj abuzën. Ja. Për t'i bërë ato më tërheqëse për para publikut. Deve me botox, ja ko I ke. I e në regu? No. Okej, okay. Dhe ti deri tani ke fituar? 1030 euro. Gëzuar. Le ta shijojmë këtë filet ose u tuam pas kuicit. Fillojmë raundin e 5 dhe presim dhe ëmbëlsirë. Tani, a di të më thuar se I kujt është ky himn? Dëgjoj pak. Himni I Kosovës. E unë do të nderoj, do të qojmë në këmë. Ashtu. Shku qonë dhe gocat e ty mbrapa. I kujt është ky himn? Kosovës. Kosovës. Priti pyshë që gocat e din apo jo?
Po ju pse u quat në këmbë kureshtarja? Po sepse duhet të nderojmë himnin e Kosovës. E ditë keni që është himni i Kosovës. Sa i lutem. Urdhra? Gjithmonë vëllezër jemi. E vërtet. Më prekët me këtë gest. Faleminderit. Okej. Atëherë, ulemi. 50 euro për ty të tjera. Tre nga këto shtete, që do të shosh tani, nuk kanë tekst zyrtar të hymnit të vetë. Dhe vetëm njëri e ka. Cili shtet? Spanja, Bosnia dhe Hercegovina, Maqedoni Veriut, apo Kosova? Pra një shtet e ka tekstin zyrtar, dhe tre të tjerët nuk kanë tekst zyrtar. Dhe pse, se cili e këndon me një tekst, për shumë të jedi tekst në hymnit të Kosovës? O më më dhe i dashur. Po? O më më dhe i dashur, kështë më dhonë. Tjetë drejtë, vendi tri më nisë është vargu tjetër. O më më dhe i dashur dhe për mua, faleminderit që pasole. Mirë. Hajde, hajde. Pak e sak gjitha nga tarë. Wow, që pas ka bërë shefi. Qëfar është kjo, dardë? Dardë me qëkolatë. Dardë me qëkolatë. Kjo është akullore? Akullore. Po kjo? Makaroni. Aha. Kemi halvasin, lajthil, ulështrydhe dhe bukvali me frutat thata. Asa mirë. Besoj se i pëlqen. Po qartë pami. Po lëre, po lëre, lëre, lëre. Lëre që është lëre. Këtë mirë. Thuaj shefandit të lumë që nduar dardit. Ndirit. E ke qarë. Po nuk ju thashe produktet tona janë shumë klare. Këtu edhe në? Edhe në Paris. Ju bëf mirë. Falemin derit. Atere, si me ndonë? Me ndoj Spanja. Spanja? Pse? Thua që Spanja, sigurisht që do ta këtë tekst në hymni zyrtarë. Në fakt, jo. Macedonia e Veriut. Spanja, për hirë të ndrimit të tekstit sari që ndroheshin dhe mbretrit në Spanjë, zyrtarisht thanë nuk ka më tekst që mbli juaj. Për Kosovën dhe për Bosnjë Hercegovinën, për probleme teknike që kanë dhe deri tani, si me thënë, nuk kanë tekst, por edhe pse kanë tekst, do me thënë, dhe Kosovarët të gjithë këndojnë me tekstin që sa po filluam bashkë. Mirë. Ndërsa shpirtërisht për një pjesë të popullit Kosovës, hymni është ky. Kur kara kushtrimin Kosovë. Kjo është një këngë e kompozitorit Rauf Dhomi dhe është propozuar si hymni i Kosovës nga kush? Ibrahim Rugova, Adem Jashari, Isa Mustafa apo Atifete Jahjaga? Ibrahim Rugova. Ibrahim Rugova, sakt, në vitin 2000, kjo këngu propozua si hymni Kosovës nga presidenti Rugova. Të thot gjë 24 marsi i vitit 1999. Gjithmonë jemi në Kosovë. Sulmi. Bombardimi Serbi, sakt. Është një datë që shënoi kthesën e madhe për Kosovën. Në këtë datë u krye operacioni ushtarak i NATO-s, i cili kërkonte të ndalonte abuzimet e të drejtave të njeriut në Kosovë. Dhe ishte hera e parë që NATO përdori forcën ushtarake pa miratimin e Këshillit të Sigurimit të OKB-s. Cili ishte presidenti që më në fund vendosi të ndalonte barbarinë serbe? Barack Obama, George Bush, Bill Clinton apo Ronald Reagan? Bill Clinton. Po Bill Clinton e kusht tjetër. Bomba në Serbi ishte një çështje familjare në shtëpinë e bardhë të Clintonit dhe Hillary Clinton në një intervistë që dha në verë në vitit 1999 ka thënë se unë e nxita Bill Clinton që ta bombardonte. Ju nuk mund ta lini që kjo të vazhdoj në fund të një shekulli që ka parë Holokaustin më të madh të kohës sonë. Më 16 janar të vitit 1999, rreth orës 13:30, William Walker do të bëjë dëshmitari ngjarjes për cilën ai do të shprehej. Kjo është ngjarja më e trishtueshme e jetës time. Kjo ngjarje ndryshoi përgjithmonë historinë e Kosovës. Cila ishte ajo? Masakra ndaj familjes Jashari në Prekaz, masakra e Reçakut, djegja e fshatrit Revuq apo masakra e Qushkut ku u vran 41 meshkuj shqiptar? Masakra e Reçakut, në ditët e revoltës më pas që u bën sulmet. Sakt. Lajmi i masakrës sensibilizoi opinionin ndërkombëtar për krimet serbe në Kosovë dhe i hapi rrugë bombardimeve të NATO-s në Serbi. Ndërkohë që Europa nuk është duke ndjekur të njëjtin shembull. Të gjithë dim krimet në Kosovë dhe të gjithë dim se çfarë po ndodh sot me udhëheqësit, të cilët jo vetëm shpirtëror,
por dhe ta që luftuan në frontin e parë për çlirimin e Kosovës. Pra të gjithë trimat e UÇK-s sot po merren nga Europa, ndërkohë që Clintoni vajte aty ku duhet shkonte, ndërsa Europa nuk po sillet siç duhet. Dhe jo pa qëllim, sot e kemi krijuar edhe këtë round për Kosovën, në shenjë solidarizimi me ata të cilët sakrifikuan për të gjithë ata që ranë për lirinë e Kosovës dhe për ata që ishin gati të sakrifikonin edhe jetën e tyre për atë çka Kosova ka sot dhe që ka vuajtur pa fond. Dhe ne jemi me ju. Dhe nuk janë të pakt artistët kosovar, të cilët jo vetëm kanë bërë që Kosova të njihet më shumë në botë, por edhe kanë luftuar për të. Në vitin 2012, njëra prej tyre, një artiste, vendosi që klipin e këngës ta realizonte pikërisht në Kosovë. Kjo gjë bëri që bota të flasë sërish për shtetin më të ri. Dhe cila ishte kjo këngëtare? Bebe Rexha, Rita Ora, Dua Lipa apo Ava Max? Dua Lipa dhe Rita Ora janë nga Kosova. Nga Kosova. Nga është Bebe Rexha? Nga Tipra e Madhe. Nga është Ava Max? Nuk e di. Është nga Saranda. Por Rita Ora dhe Dua Lipa sigurisht që dihet që janë nga Kosova. Cila prej tyre, Rita apo Dua? Mendoj se Rita Ora. Rita Ora. Ta shikojmë pak video? Sot, do shihemi javën që vjen. Publicitet. Faleminderit. Shumë faleminderit.